мишь сегодня на канале тем, уроки тетя Ени Мир. Просто тогда бы не видео, куда ты другой мир, за все он дои построй брушат Эмей Капет. Про он бы ты построй мне кетко, ты целен и блева сад, так дэйми, но куманок. Про уж на кетфор, на кетко, сад. И фуркоем груша. Ты аж материал при гомас. Про. Я фильмую видео. Уи дуэт и ед и вакат. Ма паз вендолсен чвардолло и шампоне. Вендолсен брушат на уй, да и лям та чандрон по 10 минута. Po ashtu hedhim shampo edhe këto dhe fillojmë që t'i fërkojmë brushat në këtë mënyrë. Fërkimi brushave duhet të jetë i lehtë dhe jo aq i vrashtë, për shkak se mund edhe që të dëmtohet. Më pas bëjmë larjen e brushave në mënyrë të lehtë po ashtu. Brushat i vendosim në një vend të pastër dhe i rendisim në këtë formë dhe i lëm për 12 orë që të fahe. Pra njerës, kaluan në 12 orë dhe brushat janë tharë. Dhe një, ja, shikoni, kam këtu pranë, shikoni. Është tëra e pastër. Ja, dhe këto. Să pun pe grehe la pune. Ale pe de pastă. Așa. Pastă. Bambuco. Ce și pune. Așa. Pastă. Dar așa par. Iar avem bambuco lungă. Janë fart të gjitha dhe janë pastruar mirë. Pra, ja blenë që edhe ju të e blenë. Këtë mund të gjeni këtu pra në DM, në Kumanovës, në gjdo loj qyteti ku është dyqani DM-et. Qmimi është i vulletëshëm. Pra, unë e kam blerë 200 denar. Me euro, 3 euro e gjys. A përse është të kajtë. Ja, do të regoj më sakë, si duke. Do të regoj mënyrën se si duke të regojë. Me ka që përfunduam videon, uroj që t'ju ketë pëlqyer dhe t'ju kemë ndihmuar sa do pak. Nësë arroni të bëni like video në rast se ju ka pëlqyer, follow në Instagram në rast se je i ri në kanalin tim, po ashtu dhe subscribe kanalin tim nëse nuk e ke. Dhe shihemi me video të reja në ditët në vazhdim. Tung tung!